para se me hi, ka qenë befasi për gjithë. Qysh erdhe deri tek vendime qenë pjesë e një reality show të tillë televiziv, ku shikuste dhe ata që ndoshta të dojnë dhe jonë ritmë muzikën të ndemet, po 24 orë që ka bën beka. Këshillimi ka qenë prej bashkëshortës normal, që ka nevojë baram që kjo gjenerata e rejtë të cilë dhjo fillime përmenet, është mirë me të pa kush je. Një, aty më ka konvenu ma shumë ti njerës japin mija euro, japin për me qenë aty, mrena. Mu mu ka shfaq rasti që jo mi falemderu për atyne që më kam propozu dhe për këtyne që më kam pranu. Por kemi pos ndeshje gjeneratash, në një. Edhe menet 24 orë, normal bërë, në sen, kur gjithë ka, vesh një sen ka qenë shumë interesant. Hajshe pa pare, pishe pa pare. Po, ke kursi ko gja shumë këne jashtë. Po, ka dole, aty ka qenë titulli VIP, Very Important Person. Që se omë ajë, falim deri që më kanë ashtu. Po jëmë VIP që 33 vite, 30 e fill. Po, normal, unë jëmë model i dikujt. Tash unë me qenë model i dikujt edhe me tregu një shambull të kesh, nështë ta kishtë qenë ajë shumë kesh për ata. Po kishtë dole edhe shumë kesh për mu. Kështu që unë nuk mujmi ikë parimeve primare të një individi, ta një parimet primare të një artisti, po ashtu në shumë të në raste, se në kërësua që e këmë bo, unë aty është me të regu një nivel të caktum të artistave të nëdhetave të cilët kanë vujtë edhe kanë hekë shumë për me bo diçka. Mos arrojnë që mu mediat nuk më kam bo artist, unë për kundër zi kërë më shelë krejtë, unë jëmë bo i njoftën. Edhe aty ka qenë me prezentu që ato, me pas një bazament që edhe ganja. Në më thonë, ne im njerës të ndërtu masisoj, ku aty e kum po që strategjit e mbarumi për ta është për mi kopë që ato 200.000 euro, cilës për din që i kanë bruto. Në më thonë, më të atim për ta. Më të ndubre, i paraprit e pytjes cilën dhe ishta vetëm, fakt me ta bo momenti që ndalimi të Big Brother. E përmend edhe vetë. VIP, Very Important Person. So ko, nuk po ndalim vetëm Kosovë, Big Brother po bëhet edhe në Shqipëri edhe. So ko, me të vërtet, VIP brenda këtyre formateve. Ale që është ashtu, unë nuk guxoj me folë për dikon që se një. Edhe në shumë e rëndësishme ditë që aty ka shumica njerëzve, kanë qenë shumë të njoftën me do platforma caktume si reality show, të cilat unë si kumë qyrë korë, unë si kumë qyrë as Big Brother korë. Në do në kontakti parë jam Big Brother, është unë që kumë hinë në Big Brother. Po ata në mënyrën e tyne dhe në atë diapazonin e tyne ishin VIP. Tash ishin, peshtia ta ishin. Po VIP nuk ka më konë vesh 6 muje. Koptan, VIP ti du të me posë që thonë bagash, si tha. Edhe aje bon që ato me qenë important, shumë i rëndësishëm për një komunitet të caktuar. Pa morë parasysh që fa loj komuniteti është, të cilin kemi posë një loj diversiteti mre. Ku unë i kësha këshilu edhe më ndryshë diversitetin të cilin unë e kësha bo në Big Brother, kështë e qenë me thirë komunitetet tjera, si Bosnjak, Turk, Sërb, Rom, që jënë VIP në komunitetin e tyre, edhe në atë platformë me tregu që atë diversitetin që ka Kosova, se përshku në aty Kosova. Kuptaj. Interesante si ide. Pa tjetër, jo, së është interesant, po tje e porosi krejt botu si që na jemi të jetu bashkë, të gjithë jenë të folë Shqip, kuptan, edhe nuk ka aty problem. Kur fa, aty ishim knaqë, përshka këse gjdo një unë e kishë kalëzvu atë eksperiencin e ti. Na kishim su për popullat tjetër, për komunitet të cilë e nas po i njojmë, për që ato që po i njojmë, për ja ki i nadit të ne, ose për i tutësh. Adin, që aty kishim su shumë se anë nëse Big Brother-i si qyshe kom lezu në platformën, ajo kishte qenë plus për ne, si Kosovë. Jo si Shqipni, se Shqipni e është tak shqep në kry. Na Kosovë, mas jena me të Kosovë, nështë që këtë diversitet kishte bo ma shumë se diversitetet tjera të cilat jonë shfaq aty. Për që ta thëmë, Big Brother-i i tili është bo këtu, dhe VIP-t që ka qenë mrena, shumica t'yne une asë që i njo, si kumë po kur. Në do të më bëjë sinqerë, se s'mu me thënë që i njo. Por, alesh edhe është drejtë, ndështë akurhen dikush përdut më prezentum. Për që ta i alojmë publike, se cila vjenë e thotë, eve, kush keve, qaj mundë të. Zdi, vëllojse me ditë kalëzëj. E të urtu, qëto është edhe problemi tjetër? Nëse kemi me VIP punë, atërë, bjeri ta manë VIP-be, bjeri peshka qaj atët, ku jenë peshka, jo peshqit vungë. A me ndonë që kjo ndoshtë është arsio pëse nuk gudzojnë ndoshtë shumë njerës që janë VIP me shfaq vetën 24 orë. Unë e ta marrë ato si shembul, po më vaki s'kam parë këta mi pagu për mikon aty mrena, se a e hup krejt, va mëresh. Ti do të, a je televizion, po graj bo, hajde, hinë. A me ndonë, po kapit në dhej, bjeri, po pra. Shre, q
Tor Valerti sos bust. Adem, kështu që miremi me këto kështu si final. Unë e kom pranua ato, për shkak se dy muj kanë shku. Nisa kemi bo ma mbet, qa po bojmë, qësh po bojmë, ma po bojmë. Se di që shoj, i thesh edhe bashkërtës, s'di. Hente, këse ki qa kalzon, ti ki qa kalzon. Do më thonë, preferenca e njeriot që më ka propozu, Erkan Çapoj, ka thonë, apo do një me mojtë Big Brother në një vjetë? Po, të rrën beken. Se, kom qa kalzoj. Kuptan? Po edhe ato diskusionet të cilat i kemi bo, jenë diskusionet të cilat nuk jenë ekvivalent. Mes me edhe tjerve, ose mes tjerve me mu. Pse, fëllësha me mikrona, ata me centimetra. Kuptan? Jemi... Ose kur kemi pas diskusion, tak, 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 i ki po në moment brut u qëpëroz. Se s'ko që që ka për taj ato. Më thonë, që aty nështë edhe ka qenë edhe problemi, pse eliminimi ka qenë asisori. A u këtani. E kur ndështë e përfundove si eksperiencë dhe kur i pe gjithë këto edhe e bunë një krahasim, a ka pas nëj moment që ke pishman që e përjetove si eksperiencë, ose jashtë kur ke dalë? Kur farancije s'ka posa, kur jam dalë jashtë, ka qenë po, ka qenë ndryshim shumë i madhë. Ka qenë ndryshimit se të cilët unë e po është